Binjakët, kariera, ambicia profesionale, të shtynit të tërheqësh thjesht që të digjesh. Ju mund të ankoheni se nuk jeni dashur kur të jeni kaq i pasionuar, por nuk mund të tërhiqeni, thjesht duhet të shtyni përpara. Në fund të fundit, të gjithë do të mbështetin dhe kjo, ju inkurajojnë dhe vlerësojnë kompetencën tuaj, çfarë do të bënte që t'ju ngadalësonte më tepër. Kujdesuni të mos dëshpëroheni dhe të përpiqeni të ngadalësoni pak ritmin. Të tjerëve do ju përshtatet që t'ju bindin në sy, sepse do të thotë që ata mund të ftohen ndërsa ju mund të nxitoheni për pjesën e tyre të punës në mungesë. Pa bërë pyetje për këtë, është shumë e rëndësishme që puna të kryhet. Shëndeti. Nuk ka argëtim pa rrezik. Stabilizimi dhe qëndrimi juaj ndaj jetës është i prekt, por mbi të gjitha i patrembur. Edhe pse shpesh jeni marrë me turp në çështjet tuaja të shëndetit, jeni gati tashmë të rrezikoni në mënyrë të drejtë për drejtë që të ndiheni sa më shumë të gjallë. Yjet në pub djal ju këshillojnë një përcjellje të aktiviteteve në natyrë. Dashuria. Gjatë kësaj periudhe, binjakët e rinj mund të gjejnë një partner nëse janë aktiv. Vetëm sharmi nuk mjafton për t'ju vënë re dhe duhet t'i përkushtojnë i takimeve, ndoshta duke mësuar se jeni në qendër të vëmendjes dhe nuk është e lehtë të ndryshoni zakonin e ofertave tërheqëse të bie në këmbët tuaja. Gjithashtu duhet të bëni disa hapa dhe të filloni të bëni takime potencialisht argëtuese dhe emocionuese. Dalja nga bota juaj e brendshme dhe bashkimi me botën e jashtme mund të jetë pengesa dhe sfida më e madhe nëse e ka përcjellje. Dhe do të jeni shumë të lumtur me veten.